Nderuar zonja drejtuese së seancës, nderuar qytetar, e gjithë politika shqiptare bëri një gjest shumë të mirë teksa vetëm 3 orë pas ngjarjes për solli në rrjetet sociale mesazhin e unifikuar për dënimin e sulmeve terroriste të Hamasit kundër Izraelit. Ndërkohë që u deshën rreth 3 javë nga dita e sulmit të armatosur dhe të organizuar terrorist ndaj policisë së Kosovës, që të mund të kishim konsensus për të miratuar një rezolutë mbështetëse ndaj Kosovës. Ajo që duhet të ishte akti më konsensual yni jashtë kësaj sale për 3 javësh u shtëndrua në një target sulmesh e debatesh pa vlerë, duke e shtëndruar të çështje kaq jetike për interesin kombëtar, për sigurinë tonë kombëtare në sherrin e radhës. Pjesë të egove politike, viktim të interesave të politikës së ditës dhe më keq akoma përmes një fjalori fyes dhe përçars. Ky debat në këtë mënyrë se si zhvilluar gjithë ditë dhe siç po zhvillohet edhe sot në këtë sallë, është shërbimi më i mirë që ju bëhet kundërshtarëve të çështjes kombëtare shqiptare. Edhe kjo shernaj, ky fjalor dhe gjuhë përçarse është karburanti i radhës që i jepet nga pseudopatriotët e këtij vendi, makinës politike dhe propagandistike serbe dhe kujdo tjetër që duan të na shohin ne shqiptarët të përçar, faktorin shqiptar në rajon sa më të dobësuar dhe që në këtë kontekst po synojnë të zhbëjnë Kosovën.